në cilën mosh je marrë me muzikë, se mësaj di kjo ke marrë pjesën festivalin Nota Fest, pa, je marrë me zë... muzikë. <laughs> a u <laughs> konë shkolla e mesme? E pa. A po? Pa. pa, viti okay. i katërt, pa. ka qënë viti 2006. Pa, që, që shërtë puna për mu marrë me muzikë? O, zot bre, a, beso se ndoshta edhe e kam harru atë pjesë, se që shlindi ideja e di se a, ka qenë, kam qenë me dy djemë, me terrorin ashtu ashtu e quishin e kishte pseudonimin pseudonimin po Faruk i kishte amë një djalë shumë i sjellshëm shumë i mirë edhe bujar Tahirin edhe Me që ishin edhe me vlaun tem, edhe ju deshke një za vokal si femën, ishin në hit atërë në atë me bo uh, hip-hopin, maqedoni, ishte pak ma i vëbekt. Da. Edhe kë Faruki jashtë zakonisht kishte talent, edhe njëherë nuk e kemi pas kangën e parë për në fest. E kemi pas një kangë tjetër, nëse nuk jam gabim. Uh, ku merë një pjesë në për këto freskin qarëshi, në për këto evenimente, kur edhe u, bo, u hape dhe shpalja konkursit të për Nota Fest, a, a konkurojmë, konkurojmë, e di se kanga e kemi bo të indjeri sa merë dërgute, uh, tekstin nëse nuk jam gabim, uh, loti, Po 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 është një reper loti. Loti, po do me të thonë mirë pas kam trunin ala i kthjellt bashkë me atë Farukin edhe ka qenë buk falesh sikur një prov, sikur pe bojm. Po aq shumë ajo kang ka ka depërtu deri te zonat e e bashkëmoshatarëve tonë deri te shpirtat e tyre që ka qenë te TVera një një emision me mesazhe. Mhm. Mm Do vetëm bukfalisht. Buk për njerëzit mos ka qenë, jo për ne më po, ka qenë ndoshta secila këngë tret, ajo këngë. Ëm uh, e, e patëm bë me ngjyra unë isha vetja, nuk as pak nuk u përzitën pjesën tëm se çush kam performu e performuar, çush ashtu. Bile bile morëm edhe paraqitja më e mirë skenike. Faleminderit tëm. Edhe morëm vendin e dytë apo dytën në festival. Uh, po që aty patë mbaru, se mbaru e viti 4, uh, u registrova në fakultet, aty edhe ma shumë uh, filovat bëja ma serioze edhe ju largova kretë punës uh, skenas, dhe dhe sa nuk e ardhë koha kur vitë se ma prapë uh, universi më shtini drejtu në sfera në gazetarisa, po të më dhe